Të nderuar general, të nderuar shef shtabit përgjithshëm të forcat armatosura, nderuar zonjë ngarkuar me punë, dashur Nenci, dashur general, oficer në të gjitha gradat dhe cilësitë tuaja. Përshëndetje të gjithëve. Është vërtet kënaqësi në fakt që në këtë moment tranzitimi të detyrës time të mund të linim këtë shenjë sot së bashku me partnerët tanë amerikan. Sot dorëzojmë në forcën toksore sistemin Javelin në tërësinë e këtij komponenti të porositur prej vitesh dhe pjesë e një bashkëpunimi të ngushtë me Shtetet e Bashkuara. Ky sistem nuk është thjesht një simbol force dhe kapaciteti, do thoya unë, është dhe një mesazh qartësie strategjike. Shpeshherë më bëjnë pyetjen pse vendet shpenzojnë, sapo jepet mundësia, shpenzojnë kaq pak në mbrojtje. Dhe kur përpiqem ta logjikoj përgjigjen, e vetmja gjë që më vjen ndërmend është them që siguria është e padukshme kur funksionon. Paqja krijon iluzionin se është një gjendje natyrore dhe investimi në mbrojtje shpeshherë nuk prodhon duar trokitje të menjëhershme, por në fakt shmang kriza që askush nuk do t'i përjetoj. Historia gjithashtu na mëson diçka të thjeshtë, e vërtetuar her pas here. Kostoja e përgatitjes është gjithnjë më e vogël se sa kostoja e papërgatitjes. Vendet që hezitojnë të investojnë në mbrojtje, zakonisht investojnë vonë, investojnë në ndrysni, në kushte presioni, në kushte frike, në kushte urgjence. Por Shqipëria ka vendosur dhe zgjedhur edhe në orientimin dhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe administratës së re amerikane të investojë në kopaqe. Kjo ka qenë gjithmonë thelbi i bisedave, qoftë me homologun amerikan, qoftë me të gjithë kolegët në bashkëpunimin civil dhe ushtarak të mbrojtjes, të cilët përfitojnë nga rasti ti falenderoj sot, padyshim Nencin, Tiffany Atashen, që na është bashkuar prej disa muajsh, Josh Magnusson, i cili së bashku me të gjithë 5 këshilltarët e Shtetet Bashkuara që janë pjesë e Ministrisë së Mbrojtjes prej vitesh, na japin një mbështetje domethënëse. Shqipëria, siç e thash, ka zgjedhur të investojë në kopaqe me qetësi, me plan, me disiplinë buxhetore, duke mirë kuptuar gjithashtu në nevojën e një sakrifice buxhetore për të ardhmen. Sistemi Javelin është pjesë e kësaj filozofie, ku ne rrisim besueshmërinë duke shkurajuar rreziqet me kapacitete reale. Sigurisht Shqipëria nuk armatoset dhe nuk forcon kapacitetet e saj për të kërcënuar askënd, por armatoset në mënyrë që askush mos ta vërë në provë, sigurisht brenda suazës së një sigurie kolektive brenda aleancës. Është një bindje e krijuar në gjithë këtë periudhë, kam pasur privilegjin të udhëheq Ministrinë e Mbrojtjes, se mbrojtja nuk është një luks, është një shtyllë e shtetit dhe një kusht ekzistence për një shtet serioz që dëshiron të jetë një hallkë fort në të gjitha proceset që na presin dhe veçanërisht për sa i përket antarësimit në Bashkimin Evropian, dhe shtetet serioze padyshim investojnë në kohën e duhur dhe jo kur është vonë. Faleminderit të gjithëve për gatishmërinë, mbështetjen, durimin shpeshherë, sikundër dhe për kushtimin e përditshëm shpeshherë jashtë projektorëve, po gjithnjë me shumë mirënjohje dhe dedikim. Faleminderit gjithëve.